Ro, më së erdhe. Mirë ngjëra pashtu. Zuar Bishlindjet. Falënderoj shumë. Ura dhe shpresoj më të urudhë edhe miku i unë. Është tjetër tema jo. Është tjetër tema jo, okej. Hajde, spengusmi me nërë në fillim. Jo, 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 me të mirë, me të mirë. Me të mirë, me të mirë. Falënderoj shumë që erdhët. Afro në morën kurse vlozën jem, alim se jem fejet ndryshme. A, që bëhet fjallë, dhe gjë, që të jemi edhe brenda linjës, dhe mund, edhe sisht kam thënë. Unë thjesht është besimi im që unë kam zgjedhur si musliman, sepse unë familjen time kam edhe katolik dhe ortodoks. Do thotë që ne kemi, jemi unanim, jemi në unitet, jemi të bashkë gjithë. Bravo. Por, mendimi së anës shpirtërore që kam zgjedhur unë është çështje ime personale dhe nuk do thotë që unë do të kem inat atë të festë. Okej. Tash, t'jalon pak hapsiren femenës e pajtuash, edhe vjen nga Shqipëria, është musafir. Gjithsesi. Çka çtyri ty realisht e hyjë në fen muslimane? Pse, dhe më thonë, vendu se me hyjë? Që ti ke qenë i krishter protestant, a evangelist? Ungjëllor. Ungjëllor, po. Evangelist, ungjëllor, protestant, një lenja. A, oke, oke. Çka çtyri ty me hyjë në këtë fej? Ku i po e defektet që fejes të fëmijët dhe cilat ishin përparësit e Kuranit që i gjetën në Kuran e nuk i pote në Bibël? Do të filloj pak më përpara, do më thonë. Po, pa problem. Sepse unë jam i lindur që në kohën e Enver Hoxhës, siç kemi biseduar, do të thonë, jam në kohën e komunizmit, ku nuk ka pasur fe absolutisht në Shqipërinë atko, dhe jemi i vetmi vend në botë që është shpallur ateist në botë. Do të thonë edhe ti ke qenë ateist, apo? Po, absolutisht ateist, jo agnostik, siç kemi folur, jo agnostik, ateist. Ateist, do të thonë, jo, s'ke pas dyshime mbi pikpamjen e Zotit, po s'ke besu hiç. Absolutisht. Po. Dhe kur kam qenë në shkollë lartë për inxhinieri mekanike që kam qenë, aty pastaj më është ofruar shoku im shkollës, ai ka qenë në shkollën juridike dhe sot është avokat, ai nderuar Alfred Mustafa quhet. Ai është pastor. Është pastor. Sot mund të jetë postuar është dikush tjetër, më duket. Alfred? Alfred Mustafa. Sot mund të jetë Akili, Akilpan ose mund të ketë një dikush tjetër ose Paulin Vilajeti, janë disa emra që janë në Tiranë. Ndoshta po. Zotnia mund të ketë qenë ateist edhe i kthy në krishter. Në krishter. Në krishter ungjëllor. Po, krishter ungjëllor. Njerëzit e mi për shembull i kanë disa i kanë ortodoks. Po e tha më herët. Po, një nuse, domethënë një xhaxha im ka qenë martuar me greke, është ortodoks. Tjetri i kanë katolik në Itali, domethënë. Po e tha më herët. Të përzier domethënë. Po. Edhe ku më ka fol ky domethënë për krishterizmin, si thosh ndihesha një farë boshlliku që duhet më besu. Mirë po, duke më fol, atëherë kam besu, domethënë që thosha, kjo është e vërtet, kam besu, kam su, kam studiu me të, dhe më vonë, aq shumë kam hecur sa dhe u kam fol njerëzve në rrugë, në për Tiranë e në për gjithë Shqipërinë, kam dalë, kam prediku, domethënë. Nuk isha në gradën e pastorit, por isha aty afër. Domethënë ke qenë afër me pastorin. Afër me pastorin në nivelin e të folit, sepse veçanta ime është se unë e njoh edhe gjuhën greke, njoh edhe gjuhën lasht greke pak, domethënë, jo siç e njoh të tren, sepse tren e kanë si gjuhën shqipe pa problem. Por që të njohësh gjuhën lasht greke normalisht njohësh edhe greqisht domethënë. Po. S'ka mundësi ta njohësh ndryshe. Dhe ndërkohë domethënë gjithmonë kur dilshim rrugës me këtë Alfredin që predikoshim, shifsha shpesh herë që flishim nga folshim diçka nga Bibla. Mirë po këtë që e thoshim, më bindë ndesh me atë që ka lexosha po brenda Biblës vetë. A dhe thosh, Alfred, nuk ka mundësi, thosh, që në të njëjtën kohë, i njëti person bëjt dy veprime në vendet ndryshme. Por shambull, thosh, supozojmë, thosh, nëse ty si Alfred, do jesh në fier, dhe je duke bërë një karike, nuk ka mundësi në të njëjtën kohë ti të shkosh në lejsh dhe të kapësh peshk. Ti një fredje, nuk ka mundësi dy. Dhe kështu thash na dalin pasazhet e dy figurave të Jezusit. Mirë, po këtë kontradiktë herë mbas herë më thoshte s'ka tamam shpirti i shenjtë, thoshte, nëse kaloi një farkohë kështu, arrita pas në atë se Zotnia mund ta di, arrita në atë gradë që fola atë që quhet gjuhët e panjohura për shkakun. Që nuk jepet të gjithë njerëzve, dikush e ka që e flet se përkthen, dhe kjo është rregullimi i tij, dhe ka që e flasin dhe përkthejnë këtë gjuhën e panjohur. Po këtë kanë vetëm evangjelistët, nuk e kanë të tjerët. Ka një pjesë nga dëshmitarët e vajt, po jo të gjithë, po kjo më shumë për gjithë. Mirë, po gjatë kohës duke ardhur, sa vinin edhe më shtoshin këto kontradikte, sepse sa më shumë të lexoj njeriu, më shumë ishe ato kapitalizatë. Po. Po. Shef çka po flet. Dhe në një moment vjen dikush nga Maqedonia, nga Slupçanit, është miku im sot ai. Mund t'ja përmendoj emrin që po, pa problem. Se Ad Ramadani që është nipi Hoxhës Mullaj Jakubit. Është nipi Mullaj Jakubit, Hoxhës Mullaj Jakubit. Dhe aty pata, do më thënë, të dialogun,
që më shpjegoj për islamin faktikisht. Të njëherë zdoshte me pranua? Njëherë ju i thashë, sepse ne, domthonë, kur ishim në kohën krishterë, e kishim që në Bibël, ne nuk pranonim profet tjetër mbas Jezusit. Dhe çdo profet i vjen si mbas Biblës, është profeti i frymës së shejtanit, dhe shumë nga shejtani. A i thashë, nuk merë e mund me shejtanit, u kam? Por se a i shoku që kisha më tha, mirë, me qenë se ti e i regullë, më tha, më dhe këta e në shejtanit, okej, okay, zoti është më i fort, më tha, më kuj, bujrë, më tha, mund të flasësh. Kur kemi hyrë pasat, jenë dalog, dhe më tha, nuk do më zhjithë shpak, do të shpjegoj dhe filloj më shpjegoj. Mirë po gjatë kohës që më shpjegoj islami kjo sadi, sepse dhe ishte dhe njohës i Biblës, edhe më shpjegoj po vetëm nga Kurani, nga Kurani me hadith, edhe më shpjegoj të gjitha ato kontradiktat që më binim. Ke parasysh në atë kompjuter ku hek një fajl e fshin një vendosje, ashtu po mbinin ato vargjet e Biblës, edhe të gjitha ato kontradiktat që më kisha hasur me Alfredin, po vjen edhe po mi monton një nga një, domethënë që mos lëviznin më. Atë aty pasaj pash edhe me gjithmonë ato dyshimet që kisha ishin domethënë shumë të forta, sepse në Bibël për shembull, te 2 Timoteo kapitulli 3 vargu 16 thotë: i gjithë shkrimi i shenjtë është i frymzuar nga Perëndia. Që do thotë, nuk ka mundësi që shkrimi që është i frymzuar nga Perëndia të ketë kontradikt për të njëjtën gjë. Për shembull, nëse siç e thash, është në fier që po bën një karrike, por në një moment është edhe atje. Pra nuk mund të kemi dy pasazhe të ndryshme për të njëjtin person në të njëjtin kohë. Dhe si kjo nga studimet pasaj që bëra më thella pasaj, sepse si shtash e kam lexuar edhe në gjuhën greke edhe në gjuhën italiane. Po na thuaj konkretisht tri argumente apo tri fakte që i ke gjetë në Kur'an e që nuk janë në Bibël defektet. Po, për shembull, e para njëherë nuk mundet të ti thuash që është një Jezus vetëm në momentin që del një pasazh i një Jezusi, për shembull, dhe këtë për shembull mund ta trajtoj më mirë, meqense kemi domthon po zotnin themi po. Sepse si shtar, domthon kam respekt, besimi i tij është besimi i tij, i ngelem shqiptar nga një vlez nga ana po, e. Po, kemi tek pikat po. Te pikat. Atëre, për shembull, nëse do ta lexojmë ke Ungjilli Mateut, kapitulli 4, që nga vargu 12 deri ke vargu 22, do të shohim sepse aty referohet domthon që ka filluar historia e Jezusit. Mbasi Jezusi dëgjoi se një pak zonë kishin futur në burg, bile më tepër po e lexojmë, kemi cak me Bibël, se kam edhe Biblën me vete, nëse se keni bezdi. Jo, okay. Po, është privilegj ndër me lexon nga Bibla. Jo normal, po kjo është për të qenë shumë cak. Po. Mos themi vetëm thjesht fjalë në ajër. Po, pa problem. Se Bibla kam disa Bibla këtu për shkak, e kam edhe në greqisht. Njëonë, që më stimon me ku, jo, të marrë audiencës, më stimon me ku. Në shtakte kam atë që ka 194-ën, është e vjetër shumë kjo. Po, po stimon me ku, po se publiku është interesuar me ko, nuk po marrim me ko. Është interesuar me pas fokë. Po, thjesht po marr, po heqet këtë greqishtes. Po marr vetëm ca shënime, ca gjëra. Atëherë. Shohim që Ungjilli Mateut. Që ti më cak mund ta lexosh ti, por shumë që ti e lexoj ti. Jo, është më e mirë kur lexon ti, çmos skin. Cila? Nga vargu 12 deri ke vargu 24, nga vargu 12. Ku është vargu 12? Kapitulli 4, vargu 12 është ku? Prej që këtu i të lexo. Kur Jezui dëgjoi se Gjonin e kishin burgosur, u largua për në Galile. Nuk qëndroi në Nazarat, por shkoi për të jetuar në Kafarnaum, qytet pranë liçinit, në tokën e Zabulonit e të Neftalimit, që të përmbushe çfarë kishte thënë profeti Isai. Tokë e Zabulonit dhe tokë e Neftalimit në rrugë drejt detit për të Jordanit, Galilei kumbëve, populli që ishte në rësirë, pa një dritë të modhe dhe për ata që ishin në vendin e hijes e vdekjes, zbardhej drita. Dhe, jo, ke kaluar dy fletë. Ke kaluar dy fletë, se si hollë. Po. Që atëherë, Jezus i filloi të predikon të të thështë, pëndonu se mbretëria qieve është ofër. Me vazhdu me lezuar? Po, edhe tre vargje dhe se fillon thirin apostëve. Ndërsa po este preku të liqenit të Galilejës, Jezus i po dy vlezë, Simonin që quaj Peter dhe Andrean vëllau në ti, që po edhe në rjetat në liqi. Ata ishin peshkatori. Jezus i tha, e jeni pas meje dhe unë do t'ju jap peshkator njerëzish. Ata lanë me njëherë rjetat dhe shkuan pas ti. Pak më tuti, Jezus i po dy vlezë të tjerë, Jakubin e Zabedeut dhe Gjunin, të vëllauën që ishin në një varkë, bashkë me Zabedeun, atin e tyre. Duke
arnua rjetët dhe i thiri. Ata lanë me njerë vorkën dhe të atën e shkuan pas ti. Ok, shumë e qartë. Ta shi ndërruar, me që kuptojmë do më thë nga ky? Na jepet pasazhi që Jezusi, në basi të gjërë, se gjon pak zorin si nga vargu 12, gjo që e futë në burk dhe largohet dhe shkon, kam për nao. Dhe që aty, thot, ishë vargu 17, që nga jako filloj të predikoj për mbretrin qëllore. Dhe në basi ka filluar predikoj për mbretrin qëllore, do thot që aty ka filluar t'i thresi di shepujt e para, apo kam gabim? Po, vazhdo, vazhdo. Jo, jam i sakt? Po, vazhdo ti. Ta shti, mund të na sqarosh, a janë të vërteta këto vargje që janë dhënë këtu, as janë të vërteta, domethënë si është çështja e kësaj? A është kjo historie vërtet apo jo? Okay.